شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Falënderimet dhe lavdërimet I takojnë Allahut Gjelle Sha'nu. Atë e falenderojmë vetëm prej Tij falje, mëshirë, rahmet kërkojmë. Kërkojmë prej Allahut na mbroj nga sherri vetes tonë, nga sherri I veprave tona. Ato që udhëzon Allahu s'ka kush e devijon, dhe ato që e lën të humbur s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton adhurimin përpos Allahut, të vetmit, të parival. Dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij. O ju që keni besuar, thot Allahu, keni frikë Allahun me një frikë të sinqert, me një frikë të denjë, dhe mos disni vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj që ju ka krijuar nga një veteje dhe nga ajo krijoi palën e saj. E prej atyre dyve ushtuan shumë burra dhe gra. Keni frikë Allahun që me emrin e Tij përbetoheni. Ruajeni falefisin se Allahu është mbikëqyrës mbi ju. O ju besimtar, keni frikë Allahun dhe thuni vetëm fjalë të vërteta dhe të drejta. Allahu ju mëson të bëni vepra të mira, u afal juve mëkatet, e kush I bindet Allahut dhe të dërguarit të Tij, ka shpëtuar me një shpëtim të madh. Thënia më e vërtetë është thënia Allahut, kurse udhëzimi më I mirë është udhëzimi I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vepra më të këqija janë të shpikurat në fe. Çdo shpikje në fe quhet bidat, çdo bidat është devijim dhe çdo devijim çon në zjarr. Thot Allahu azza wa jall në suratul Jumu'ah ajeti 9. Ja ejuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil Jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. O ju që keni besuar, kur të bëhet thirrja për namaz ditën e Xuma, nxitoni, ecni shpejt për atje ku përmendet Allahu, ku përmendet emri Allahut, dëgjojeni hutben, falë namazin, e lina shitblerjen. Kjo është shumë e dobishme për ju, nëse ju jeni që e dini. Nga ky ajet nënkuptojmë se Allahu I madhëruar e bëri obligim, e bëri farz për besimtarët që të shkojnë në xhami ditën e Xuma. Ta ndëgjojnë ligjëratën dhe ta falin namazin.
Kjo është më e dobishme për ata se sa të mirën me punët e dynjas. Se sa të mirën me shitblerje, tregti e punë të tjera. Dita e Xumat është dita më e vlefshme e javës. Është ditë feste për muslimanët. Dhe ajo duhet të nderohet dhe të madhrohet. Nuk dallohet dhe madhrohet vetëm për këto dy gjëra. Për ndëgjimin e ligjëratës dhe faljen e namazit, po ka shumë veçori që inshallah do t'i përmendim në këtë hutbe dhe në hutben e ardhshme me lejen e Allahut azza wa jalla. Disa argumente të cilat kam të bëjnë me ditën e Xumat, me veprat që duhet të i bëjnë ditën e Xumat. Kjo ditë pra është e madhe për shumë sebeb, për shumë shkaqe. Do t'i shohim pra duke i përmend hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam. E transmeton Imam Muslimi nga Abu Huraira radhiyallahu anhu se i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka thënë: dita më e mirë në të cilën shkëlqejnë në rrezet e diellit është dita e Xumat. Të Xuman Allahu azza wa jall e krijoi Ademin. Të Xuman Allahu azza wa jall e shtini në xhenet. Po në atë ditë, në ditën e Xumat, doli nga xheneti dhe dita e Kiametit do të ndodhë ditën e Xumat. Ditë e shënume, ditë që dallohet nga ditët të tjera. Allahu azza wa jall e bëri që këtë ditë të filloj jeta mbi tokë me njerëz. Ditën e Xumat pra krijoi Ademin, babën e gjithë njerëzimit. A ditë hyni në xhenet, a ditë doli prej xhenetit, dhe dita e fundit në këtë jetë, në këtë dynja, është pra dita e Xumat. Dita e fundit që do të jetojnë njerëzit në këtë botë është dita e Xumat. Dita e Xumat, si përmendëm, është ditë feste. Dhe në ditët e festave ndalohet agjërimi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e thot: me të vërtet dita e Xumas është ditë feste. Dhe ditën e festës mos e bëni ditë agjërimi. Pra, do me tregu se dita e Xumas nuk është sikur ditët tjera, është ditë feste. Edhe dihet se ditët e festave janë ditë haje, pije, kënaqësi të ndryshme e jo agjërim. Pra ndalohet agjërimi ditën e Xumat, përveç se nëse janë bashkangjitni një ditë para ose një ditë mbrapa. Hadithin arabisht, si në transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi, është kështu: la yasumanna ahadukum yawm al-jumu'ah illa yawman qablahu aw ba'dahu. Çfarë kërkohet nga besimtarët që të veprohet në këtë ditë? Kjo ditë s'pari duhet madhrohet, dveçohet nga ditët tjera. Nëse në vendet ku jetojnë nuk është ditë pushimi, nuk është ditë feste, atëherë ata që kanë mundësi nuk janë të obliguar të punojnë, le ta bëjnë ditë pushimi. Sikur pjesëtarët e feve të tjera që e kanë pushim të shtunën dhe të dielën. Pra ata njerëz, ata besimtarë, që i kanë kushtet, nuk janë të obliguar me punu këtë ditë, këshillohen nga dietarët që të bëhet ditë pushimi, ditë adhurimi. E mos të vrapojnë mas dunjas, e mos t'ja japin, që mos t'ja japin hakun kësaj ditë të madhe. Donjëherë, disa ditë që nuk dallohen nga ditët tjera, i madhrojnë besimtarët, i madhrojnë muslimanët. Ditën e Xumat nuk e dallojnë, nuk e madhrojnë siç duhet. Edhe pse për ditët që madhrohen nuk ka asnjë argument, megjithatë njerëzit bien viktimë e shejtanit dhe i tregojnë energjinë që e kapin e japin aty ku nuk është e nevojshme apo edhe që është e gabueshme. Për shembull, shohim që njerëzit
i japi rëndësi shumë ditës lindjes pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe pse askund në Kur'an, as në hadithet pejgamberit alayhi salatu wassalam, as në fjalët e sahabëve nuk është rrit kjo ditë, nuk është dalluar nga ditët tjera të javës. Për ditën e Xuma kemi shumë argumente edhe nga Kur'ani, edhe nga pejgamberit alayhi salatu wassalam se duhet të dallohet. E dallojnë dhe e bëjnë ditë feste ditën e parë të vitit ri hijri. A ka argument? Nuk ka asnjë argument. Apo e bëjnë ditë feste ditën e parë apo natën e vitit ri që thëjnë se ka lind Isa alayhis salam. E festojnë ditëlindjen, është bë adet tek muslimanët, e festojnë ditëlindjen e secilit antar të familjes. I ka bërë bori 65 vjet, i thirr antarët e familjes, të hajde se i kanë bërë 65 vjet ta festojnë. Kjo nuk është festeja. Nuk bën më marr të tjerëve ato që s'është e jote. E jona është dita e Xuma. Dita e Xuma duhet dallohet edhe dihet pra festat e Bajramit. Ditët cilat duhet veçohen, duhet të kenë argumente, ndërsa për këto që i përmendëm nuk ka asnjë argument. Allahu Azza wa Jall kërkon prej nesh që të respektohen dispozitat e tij, ligjet e tij, farzet e tij. Dhe kush i madhron këto ditë, ai madhrohet tek Allahu Azza wa Jall. Kush i respekton ligjet e Allahut, ai do të respektohet. Ai i cili i respekton këto gjëra tregon se ka devotshmëri në zemrën e tij. Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'an: "Wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna dhalika min taqwa al-qulub." E kush i madhron dispozitat e Allahut, ajo është shenjë e devotshmërisë në zemrat e tyre. A ka mundësi me e thapa, për pa nëse lasim. Dijeni të nderuar se është shumë e pëlqyeshme për ata që vinë në xhami pa marrë parasysh i vogël apo i madh, i ri apo i moshum, është shumë e pëlqyeshme të zbukurohen me veshjet e tyre më të mira. Të pastrohen, të i pastrojnë dhomët dhe të parfumosen me parfumet më të mira. Kjo është tradita e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kush lahet merr gusull ditën e Xuma dhe pastron veten e tij sa ka mundësi, pastaj parfumoset dhe niset për xhami. Nuk shkakton ndarje mes dy njerëzve që janë ulur në safa, pra nuk i dan. Pastaj falet aq sa mundet dhe ndëgjon me vëmendje ato që thot imami, këtij njeriu do të i falen të gjitha gjunahet e vogla deri në javën tjetër. Pra kush lahet, kush pastrohet, kush parfumoset, e zgjedh veshjen më të mirë, shkon në xhami, nuk i hi dy vetëve duke i ngushtuar ata në mes. Ulet apo falet sa të mundet me fal. E ndëgjon ligjëratën e Xumës, Allahu Azza wa Jall ja fal mëkatet atij deri në Xumën tjetër. Pra, është një shpërblim i madh. Në hadithin tjetër pejgamberi alayhis salatu wassalam thot: e ka obligim muslimani që të lahet ditën e Xumës. Le të laj dhomët dhe të parfumoset nëse ka parfum. Prej rregullave apo prej gjërave që kërkohen ditën e Xumës nga besimtarët është që të shkojnë sa më herët në xhami. Një zakon i mirë, një sunet i madh që është harru nga muslimanët, është që të shkohet në xhami sa më herët. Parët e muslimanëve kanë thënë: inna awwala sunnatin turikat fil Islam hiya sunnatu at-tabkir fil Jumu'ah.
Syneti I parë që është braktisur nga muslimanët, është shkurja herët në xhami. Më thonë me shku herët në xhami, është tradit e pejgamberit alayhis salatu wassalam e këshilluar në shumë hadithe, dhe në fillim gjeneratët e para kanë praktiku, po është prej traditave të mira, prej suneteve të mira që është harru shumë shpejt. Të bëhemi ne ata që vinë ma herë në xhami. Ta ringjallën këtë sunet pejgamberit alayhis salatu wassalam. Tu mësojmë të tjerëve se është traditë e pejgamberit alayhis salatu wassalam që çdo kush mandej e bën zakon dhe vjen edhe ai herë në xhami, do të fitojmë dhe do të përfitojmë nga ai sevap. Sa ma herë që mbrin xhami, aq ma shumë do të shpërblehesh. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kur vjen dita e xumon, melekët vinë në dyert e xhamive dhe regjistrojnë besimtarët në regjistrat e tyre njërin pas tjetrit. Kush hyn I pari në xhami ditën e xumon, regjistrohet emri I tij dhe I shkruhet për sevap sikur ka bërë kurban një deve. Pra njerëzit e parë që vinë në xhami, sa ma herët, atyne ju shkruhet tek Allahu Azza wa Jalla sikur ta kishin dhënë kurban një deve. Kush vjen pas tyne, pas të parëve, grupi I dytë, u shkruhet sikur ta kishin bërë kurban një lopë. Kush vjen me grupin e tretë, u shkruhet sikur ta kishin bërë kurban një dash. Kush vjen në grupin e katërt, u shkruhet sikur ta kishin bërë kurban një punë. Kush vjen në grupin e pestë, u shkruhet sikur ta kishin dhënë sadak një vezë. Në momentin që khatibi ngjit shkallët e mimberit, melekët I mbyllin regjistrat e tyre. Ulen dhe ndëgjojnë bashkë me besimtarët tjerë që janë xhami. Pra ata të cilët vinë, masi ka hyp imamin hutbe, nuk shënohen në regjistrat e melaçeve. Ndoshta për 2 minuta, që mos dalim pak ma herët prej xhamis, që të vim pra atona, qetësona, ta gjejnë një vend përshtatshëm xhami dhe ta presin ligjëratën të koncentruar. Përveç kësaj, është që melaçet I mbyllin regjistrat, edhe nuk shënohet në regjistrat e melaçeve për me përfituti nga kjo ditë e madhe, nga ky shpërblim I madh I ditës xumon. Hadithin e transmeton Imam Buhariu. Pra gjithë ky hadith që e lexuam është fjalë e pejgamberit alayhis salatu wassalam që ka treguar në detaje që nuk ka nevojë as të sqarohet se është mjaft I qartë. Na mbetet neve vetëm ta zbatojmë. Kemi kujdes vllazni, përfitojmë nga këto mirësi që na I ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Sot e kemi këtë mundësi në ardh, ndoshta nesër dëshiron në ardh, por nuk mundesh. Në ditët e mëdha, veprat e mira shumë fishohen. Jashtu në ditën e xumah është I këshilluar dhe është traditë e besimtarëve të japin sadak. Pra prej besimtarëve kërkohet që ditën e xumah të japin sadak, të ndihmojnë fukarave, të ndihmojnë në projekte të mira dhe të hajra. Ibn Qayyim rahimahullah thot, sadaka, lëmosha e ditës e xumah, krahas ditëve tjera të javës, është si sadaka e muajit Ramazanit krahas muajve të tjerë. Pra, ky imam I madh ka dalë në përfundim se sadaka që jepet ditën e xumah është sikurse Ramazani me muaj tjerë. Në Ramazan shpërblet shumë më shumë. Një ashtu edhe ditën e xumah, sadaka shpërblet më shumë se sa ditët e tjera. Pastaj thot, e shihja Sheikhul Islam Ibn Taymija, Allahu mëshiroft, se kur dilte për ta falur namazin e xumas, merrte me vete bukë dhe çka gjente në shtëpi dhe u jepte rrugës fukarave, fshehur azi. E lutim Allahun Azza wa Jall na ndihmoj që të shfrytëzojmë këto mirësi të mëdha të Allahut. Lutim Allahun Azza wa Jall na ndihmoj në çdo vepër të mirë. E lutim Allahun Azza wa Jall
të na jep sinqeritet në fjalë dhe në vepra. E lutim Allahun të ju udhëzoj të rive të reja tona, të i shëroj të smurët tanë, të alargoj aty në dhimbjet. Kemi shumë kërkesa dhe vllaznive që sprovohen çdo ditë, kanë dhimbje të ndryshme, kanë smundje të ndryshme, kërkojnë nga besimtarët, për juve që mendojnë se ju pranohet duaja, kërkojnë dua që Allah Azza wa Jall t'i shëroj. Pra, e lutim Allahun Azza wa Jall t'i shëroj ata me një shërim të plot. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jemi në javën e parë të muajit tetor, dhe së çdo javë të parë, edhe këtë javë do të mbledhim ndihma për xhamin. Ala nuk e dim saktë se ku do të fillojmë punët në xhami, po së shpejti inshallah do ta dim, dhe nuk kemi të hungut që të bëjmë ndonjë gabim, po na merr kohë që kur të fillojnë punimet mos të vonohen. Se punët kanë më bon këtë vend, edhe ndoshta disa javë do ta kemi vështirë ku me u fal. Jemi të i studiu mirë punët që kur të fillojnë punët të bëhen sa më shpejt. Për me u bë këto punë kemi nevojë edhe për ndihmat tuaja. Allahu u shpërbleft çdo cent edhe që jepi për këtë xhami. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.